Shëndetje gjithëve, më falin për më parë, dhe më thonë, kam gabuar vërtet zonin se kam lëshu, dhe më thonë, mikrofonin që kam përdorur, më është shumë keq, sepse I ka vetëm 2 sa butona mbrapa mikrofonit edhe si duket e kam pauzu njëra prej butonave dhe ja që kam krijuar një video cut pauzofore. Po tash, dhe më thonë, gjithçka kam aktivizuar me rregull, edhe po e shpjegoj sa përket kësaj kompanisë Paysera apo Paysera. Është një kompani në mënyrën e PayPal, për gjithë ata që kanë probleme të regjistruar me PayPal, është edhe kjo kompania tjetër, edhe kjo funksionon sidomos edhe në Kosovë, domethënë njerëzisht. Tani ti shpjegoj veç parafërsisht pak pika shkurtë domethënë sa përket Paysera. Thot rrjeti pagesave elektronike Paysera zgjerohet në Kosovë. Rrjeti pagesave elektronike Paysera ka njoftuar se po zgjerohet në Kosovë duke lejuar uljen e çmimeve të transferimit dhe asnjë tarifë kredie. Banka Qendrore e Kosovës tashmë I ka dhënë Payserën në Kosovë licencë, që është një ndër të parë, domethënë, mënyrë elektronike që me licencë domethënë që paguhet edhe në Kosovë. Paysera filloi të operojë domethënë në Balltik 16 vite më parë dhe nivelet e transferimit e saj në rajon ishin të ngjashme me ato të Kosovës sot. Por konkurenca quhen transferime më të lira vendase dhe ndërkombëtare, duke mos lënë tarifa për kreditimin e transferimeve. Licenca e Bankës Qendrore për rrjetin ndërkombëtar të pagesave nuk kupton transferime të lira dhe të sigurta, pasi Paysera po sjell normat evropiane në Kosovë. Banorët dhe bizneset e Kosovës tani paguajnë 25 euro për momentin kur bën transferime online në vendet e BE-s. Por kjo do të ndryshoj, nuk do të kushtoj individ të dërgojnë paro brenda dhe në vendet e BE-s përmes bankës në internet, domethënë përmes bankës Paysera dhe aplikacionit të tyre. Dhe tarifa për biznes nuk do të kaloj domethënë shifrën prej 1 euro. Paysera do të ofroj tregun e Kosovës me karta pagese, domethënë ju shërben edhe me kartela, ku ju pastaj përmes këtyre kartela mundi të rrish paro drejt për drejt nga bankat në Kosovë Shqiperi Maqedoni e vende tjera. Pastaj këto transferimet e lira ose foles përmes aplikacionit, pagesa në internet dhe zgjedhjen për hyrjen e pagesave për biznes. Si dhe pagesat në celular përmes Google Pay ose Samsung Pay dhe në të ardhmen në afër, më thonë do ta bëjt mosh me këtë dhe në Apple Pay. Banorët e Kosovës tashmë mund të shkarkojnë aplikacionin celular Paysera nga Google Play dhe App Store, por ata nuk do të jenë në gjendje të përfitojnë plotësisht, domethënë nga Institucionit e Parave Elektronike deri në fund të vitit 2020. Pastaj domethënë gjithçka edhe ato ekstra që janë domethënë do të hyjnë në fuqi dhe në Kosovë Shqiperi Maqedoni e vende tjera Ballkanit domethënë mundi me përdor këtë. Tani, nëse shkojmë të websajti, websajti I ka domethënë këto 2 App Store dhe Google Play që për momentin siç edhe përmendim më parë domethënë mundi me shkarku. Pasi që shkarkoni mundi me kriju një llogari, pastaj mundi me shtu përmes asaj llogarie domethënë ju dërgon edhe kartelën në vendin ku ju gjendeni. Ku ju mundeni me kriju website edhe me përdorur domethënë Paysera si formë pagese, po ashtu mundi me punu online edhe çdo fitim që merrni atëherë I marrni tek paro domethënë përmes kompanisë Paysera. Po ashtu nëse dëshironi të blini diçka, edhe kjo është në shërbim domethënë nga Paysera. Pastaj payment option tregon domethënë debit, credit card for easy payments. Nëse keni debit apo credit card njëherë për tyre, atëherë mundson edhe më mirë. Siç e shihni secure online shopping, nëse paguan online domethënë e keni mënyrë të sigurt, sepse nuk mundet dikush t'ju tërheq parot apo gjëra të tjera. Separated IBAN number, domethënë account for the card, mundi me përdor nëse dëshironi. Check your account balance një formë mundi me shqyrtu domethënë balancën drejt në telefonin tuaj. Edhe quick payments at store, domethënë se krijoni një website, një dyqan online, atëherë pagesat do të jenë njerëzit shumë shpejta. Mundeni edhe po ashtu edhe currencies me ndryshue, nëse jeni persona që keni dëshirë të ndryshoni prej një valutë në valutën tjetër, mundeni me bë përmes kësaj, sepse ju drejt për drejt ta zëm se keni një currency jeni në një shtet evropian edhe
kur shkoni në shtëpi tuaj dëshironi të përdorni parot, nëse keni kartelin e kësaj Paysera, atëherë ju mundeni me konvertu këto parot që kur shkoni atje keni të gatshme me nxjerr në euro në vend që të rreshni parot nga një valutë tjetër, pound për shembull, apo sterlinga angleza në euro. Sepse mund të kushtoj më tepër, ndërsa me këtë Paysera atëherë nuk ju kushton më tepër. Edhe kart ordine, dhe më mush me porositë edhe kartel prej këtyre drejt për drejt. Pastaj shkojmë Mission Vision Future Plan, këtu e sa përket Paysera vet, sa përket kush janë këta. Mundesh më kyç në website nëse kur të hapni llogarinë domethënë përmes App Store dhe gjitha këtu mundeni më kyç drejt për drejt në website nëse dëshironi. Ju dërgon një kod numër në celullarin tuaj, pastaj ju e shkruani atë dhe login mundesh më kyç. Poshtu tregon domethënë payment popular payment methods for e-shops, mobile app for effective management of money, for management of money po. Mundesh currency exchange me ndryshuar parot nëse dëshiron prej një valutë në tjetrën. Debit kartel domethënë ju ofron kjo, edhe pagesa domethënë të transferet të shpejta. Unë thash vetë ju shpjegoj sepse ka dhe shumë për juve që për momentin edhe pse ndoshta është e listuar PayPal apo diçka, po keni njerëz shumë probleme për me konfirmu dhe me përdorur në përgjithësi. Poshtu PayPal kartel nuk lëshon, ndërsa kjo kompania lëshon edhe kartel në shtetin ku ju jeni, prandaj ju kisha sugjeruar domthonë me punu me këtë. Poshtu edhe këtu fees që PayPal i merr apo ekstra parot që ju merr kur ju merrni një pagesë ndaj një kompanie tjetër, ta zëm se ju punoni online edhe merrni një pagesë. PayPal normali merr fees goxha përqindje në bazë të shumës totale që ju keni fitu, por kjo të më thoni kam shquar edhe fees dhe i ka jashtëzakonisht shumë të lira. Prandaj ja vlen, thashta shpërndoj këtë website-in, shpresoj që ky website edhe kompania do të ndihmoj. Si duket kjo është kompanie lituanis, disa kërkime që kanë bëhen, edhe ka ofruar këto shërbime. Ishte e renditur njëra prej kompanive që ishte e mirë online përpas PayPal-i, Pioneer e këto tjera, ishte edhe kjo njëra prej tyre. Për momentin dhe më thoni ka 350.000 klientë të regjistruar me këtë kompanin, ka ma shumë se 30.000 kompanisë që përdorin si formë pagese për shkak që është e lirë, 15.000 e-shops, website dhe më thonë që janë të regjistruar edhe përdorin këtë si formë pagese, qofshin ato dhe më thonë që janë portale, lojra, entertainment, e tjera dhe më thonë, apo developers, në këtë rast për shembull, këta që shesin apps e gjëra tjera. Prandaj, për të regjistruar fare kollaj, nëse klikoni në register, atëherë ju dërgon thotë duhet ta shkërkoni dhe më thonë app nga Google Play apo App Store. Krejt çfarë nevojitet, pra shkoni në Google Play apo në App Store edhe e shkruani Paysera, ju shfaqet app, shkarkoni, regjistroni në atë app, pastaj do mund jepni gjitha dhonat e duhura, edhe shefni nëse keni problema, kontaktoni, atëherë do mundoni dhonat që brenda llogarisë që shpjegoj profesorisht se si duhet veproni me tutje. Besoj që kjo video sa do pak dhe më thonë, ka shpërndohë pak një ori sa përket kompanisë Paysera, po munduan të mundshme me gjetë mënyrë më të lirë, më të mirë për ju që ju me përdor qoftë të paktën në Kosovë Shqiperi edhe në Maqedoni, për shkak që keni probleme më tepër se sa këto shtete evropiane. Nëse hasni këtu, domethënë ky është website si zgjedhje e këtyne. Po ashtu do të shkoj të shqejnë dhe shtetet, nëse shkojmë edhe shqejmë shtetet, do më thonë kemi Ireland, Albania, Andorra, Austria, Belarus, Belgjika, do më thonë Bursa, Hercegovina, Bullgaria, Çekia, Danimarka, United Kingdom, do më thonë këtu në listë mas pore, ko Shqipëria që kemi nevojë jashtëzakonisht, e kemi edhe Kosovën këtu, kemi dhe më thonë Molinezi, shqiptarët Molinezi nëse dëshojnë të regjistruen, si dhe North Macedonia dhe Maqedoni dhe kemi që shqiptarët në Maqedoni
të regjistruar. Po ashtu janë gjitha Bosnia, Slovenia, gjitha të tjera. Domthonë më shumë i ka përfshi gjitha këto shtetet që po kanë problem me pagesa online, qoftë me PayPal, Payoneer apo tjera. Kjo është ajo domthonë mundësia për momentin që mundeni me përfituar nga kjo kompani. Ju uroj shumë suksese dhe i ka dhe tjera domethënë Asian edhe Ocean, pastaj ato shtetet e Afrikës, shtetet e Amerikas 33, si që domethënë qoftë Dominika, Çil, Brazil, Bolivia e tjera domethënë ki gjitha. Po kjo më shumë të më interesoi, domethënë ishte në rendin e parë, se që shihni domethënë Shqipëria, Maqedonia, Malizi dhe Kosova, kuptohet janë të renditën, këtu janë të rëndësishme për neve, edhe shpresoj domethënë që kjo veta ka qenë sa më informative. Falim për më parë domethënë që kishte atë problem, vërtet nuk e kam shiquar, mbrapa e kisha nërë zonin domethënë atë video edhe nuk pa të fare. Prandaj krijuava një video të shpejt edhe domethënë një në shpejt keqore për gabimin që bën, patjetër edhe domethënë të shpendoj këtë video informative. Faleminderit shumë.